محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ما من الله të gjithë mëshirshmit të mëshiruesit. Allahun Zotin e vetëm të vërtetë e falenderojmë, vetëm prej ti ndihmë, falje dhe mëshirë kërkojmë, cili ndoqë Zotin i madh, Allahut i lutemi të na ruaj prej skeqes e cila është pasojë e veteve dhe veprave tona, cili ndoqë Zotin e udhëzon, nuk ka kusht ta humb, dhe cili ndoqë humb dhe devijon, nuk ka kusht ta udhëzoj përveç Allahut Xhelalu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot të vërtetë dhe që meriton adhurimin përveç Allahut një i vetëm pa shok. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte rob i Zotit njëri, po edhe i dërguar i Zotit, vula e profecisë në tokë. I madhi Zot Allahu na drejtohet në Kur'an duke thënë: "O ju që keni besuar, drujeni Allahut Zotit tuaj ashtu siç e meriton, dhe vdekja mos t'ju gjej vetëm se duke qenë musliman." Pra musliman të mirë, musliman të vërtetë. Gjithashtu i madhi Zot Allahu Xhelel Xhelalu në Kur'an i drejtohet mbar njerëzimit kur thot: "O ju njerëz, drujuni Zotit, i cili ju ka krijuar prej një njeriu të vetëm, dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij, e prej këtyre bashk Zoti solli në botë gjithë njerëzimin, me burra e me gra. Drujuni Zotit me emrin e cilit përbetoheni, ruajini lidhjet e gjakut, dijeni se Zoti është mbi ju, mbi qyrës." Gjithashtu i madhi Zot Allahu Xhelel Xhelaluhu na drejtohet neve besimtarve kur thot: "O ju që keni besuar, drujuni Allahut Zotit tuaj dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt, se kështu Zoti do t'ua falë gjunahet dhe do t'ua mundësoj që t'jeni ndër veprimirët. Cilido që i bindet Allahut dhe dërguarit të tij Muhammedit sallallahu alejhi wasallam, pa dyshim që ka fituar lumturinë e vërtet, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër." Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e Allahut, s'ka gjë më të mrekullueshme dhe më të bukur dhe më të ëmbël se fjala e Zotit, Kur'ani. Udhëzimi më i mirë dhe më i sakt dhe më preciz për udhëheqjen e jetës njerëzore dhe lumturimin e tyre në dy botët është udhëzimi i skicuar nga veprat dhe jeta e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Nuk ka dyshim se gjërat më të këqija që mund të ekzistojnë janë sajesat në fe ose bidatet. Çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje e çon njeriu në zjarrin e xhehenemit. Zotit i lutem për vete dhe për ju që Allahu na e bëj haram një herë për gjithmonë zjarrin e xhehenemit. Amin. Vëllezër besimtar dhe motra besimtare, ne kur flasim për pejgamberin alayhi salatu wasalam, themi se ai është vula e profecisë në tokë. Domethënë, mbas tij nuk ka më pejgamber. Ardhja e pejgamberit sa osem për botën dhe për historinë e njerëzimit nuk ishte gjë tjetër vetëm se siç tha Zoti në Kur'an: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Të sollëm në këtë botë për të qenë mëshirim i mëshirës së Zotit për të gjithë krijesat, për të gjithë botrat. Ose tha vetë pejgamberi sasem për vetën e ti: "Innama ana rahmatul muhdat." Un jam mëshira e dhuruar nga Zoti për gjithçka. Pra ardhja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe prezenca e tij
dhe prezenca e fesë dhe besimit që ai solli nga Zoti i gjithësisë dhe e traditës ti është argument i mëshirës dhe i dashurisë së Allahut xhalla xhelaluhu për gjithë krijesat. Allahu xhalla xhelaluhu e solli atë si pejgamber dhe profet, duke mos i lënë atij asnjë kompetencë dhe asnjë atribut të Zotit, ai ishte njëri dhe i dërguar i Zotit, po njëkohësisht ishte dhe shpresa për mbar botrat dhe për mbar njerëzimin. Ai erdhi si këshillues, si qortues, si udhëzues dhe orientues për njerëzimin mbar, për t'i nxjerrë nga errësira në dritë, për t'i nxjerrë nga xhehenemi në xhenetet e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kur njeriu mediton në fjalën e Zotit të sollëm në këtë botë për të qenë mëshirë për të gjithë botrat, pra nuk bëhet fjalë vetëm për besimtarët apo për njerëzit, po thot për gjithë botrat. Këtu do të jetë dhe meditimi ynë sot. Profeti alayhi salatu wasalam dhe mjedisi dhe kafshët. Do më thënë, kur Zoti tha se ky profet dhe ardhja e tij në këtë botë është mëshirë për gjithçka, ai ka përfshirë dhe bimët, le të themi pemët, ambientin, mjedisin, ai ka përfshirë dhe kafshët apo thjesht mëshirë për njerëzit vetëm. Nëse sot ka shoqata në botë dhe organizata ambientaliste të cilat ngrejnë zërin për ruajtjen e ambientit, për ambientalizëm, për ruajtjen e natyrës, siç ka fali madhi Zot e kështu me radhë, Allahu xhelel xhelaluhu nëpërmjet Kur'anit para 15 shekujsh afërsisht i ka hedhur piketat në Kur'an, duke na bërë neve përgjegjës për mirëmbajtjen e kësaj bote. Wa embetna fiha min kulli zaujin behij. Kemi krijuar, pra kemi bërë që në tokë të mbi çdo bim që ka mundësi edhe të shumohet. Po kështu dhe bota e kafshëve kështu me radhë. Dhe e solli njeriu në këtë botë për qenë ai, më pas ai që do ta ketë në sup, në kurriz dhe amanet mirëmbajtjen e kësaj mrekullie të Zotit. Për këtë arsye është quajtur njeriu khalife, khalife udhëheqës në tokë. Mirë po njerëzit, nga që nuk i friksohen Zotit dhe ju intereson vetëm pjesa e tyre personale, po bëhen sebeb për shkatrimin e mrekullisë Zotit. Megjithëse Zoti është i plotfuqishëm, që kurthet e tyre ti çojnë dështim, mirë po njerëzit vazhdimisht me pangopsinë e tyre duan ta çojnë botën në shkatrim. Dhahar el fesadu fil berri wal bahri bima kasabat aydi nas. Shkatrimi po shfaqet në tokë dhe në det. Mirë që tokën po shkatrojnë, po edhe detin dhe ujrat po i shkatrojnë për shkak të asaj që po bëjnë njerëzit. Megjithatë, prapë i madhi Zot Allahu xhele xhelaluhu ju jep shansin dhe jep mundësitë, dhe i madhi Zot Allahu xhele xhelaluhu bën mrekullitë veta në mënyrë që ekuilibrat e të jetuarit normal në jetën e kësaj bote të funksionojnë me fuqinë e Zotit, se të ishte për njerëzit apo për kurthet dhe planet e njerëzve, njerëzimi nuk do të ishte sot 8 miliard, po do të ishte 1 miliard apo 2 miliard. O jem kurune, o jem kurullah, o Allahu khairul makirin. Ata kanë kurthet e tyre, kanë planet e tyre, po Zoti i gjithësisë është ai i cili i kurdis vetë gjërat ashtu si që tin i madhi Zot. Atëherë le të shohim disa argumenta profetike se si për shembull profeti alayhi salatu selam para 15 shekujsh orienton për një mjedis sa më të pastër. Dhe si ta ruaj mjedisin? Imani, sa pejgamberi alayhi salatu selam, është 70 e sa deg, ose një transmetim tjetër 60 e sa deg. Dega më e lartë e imanit dhe e besimit është që njeriu thotë shahadetin la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Dhe shkalla më e ulët e imanit është që njeriu të pastrojë rrugën nga gjërat që mund të kenë rënë të. Allahu xhele xhelalu në një hadith tjetër tha: Allahu ma mundsoj që të shoh veprat e imetit tim, pra si do të jetë shpërblimi i tyre. Pash se ndër veprat që shpërblehen te Zoti
largimi i papastërtis apo i pengesës nga rruga. Ose në hadithin tjetër kur tha, Allahu është i mirë dhe do të mirën. Po ka një transmitim tjetër që thot, nadhifun wa yuhibbu an-nadhafa. Allahu është i pastër dhe do pastërtinë. Në një rast tjetër, ju thot muslimanëve të Medinës, thot, pastrojeni mirë shtëpia tuaja dhe oborret tuaja, se kanë vënë re që hebrejt e Medinës nuk i pastrojnë oborret e tyre. Pra e vetëm shtëpia me qenë pastër, pa edhe oborret. Kam parë se prej gjërave që njeriu ndëshkohet në botën tjetër, është, si më thënë, gëlbaza vende pa vend. Nëse islami kushton rëndësi gëlbazës ose përshtymës, dhe thot se pastërtia është për imanit, dhe thot se ta rush vendin e pastër është shenjë devotshmërie dhe përkushtimi ndaj Zotit, merre me mend se çfarë mund thot për pleherat për shembull, se çfarë mund thot për papastërtitë, për gjërat e tjera. Mjedisi ka ujin. Profeti alayhi salatu selam porosit që ta ruajmë ujin dhe mos ta shpërdorojmë atë. Një ditë e sheh njërin prej sahabëve që po merrte ujin me abdes, po merrte pak si shumë, po harxhonte shumë. I tha: "La tusrif, mos harxho shumë ujë, mos e shpërdoro ujin." Ai i tha: "Ja Rasulullah, e fil wudhu'i saraf?" Tha o pejgamberi Zotit: "Po pse edhe kur merr abdes njeriu, domethën harxhon ujë?" Tha: "La tusrif, walau kunta ala nahrin jarin." Tha: "Mos shpërdoro ujin edhe nëse je duke marr abdes në lum." Pra njëri duhet ta ketë edukat, nuk është problemi se po harxhon apo nuk po harxhon. Edukata e besimtarit duhet të jetë që ta kursej ujin. Jo vetëm që ta kursej, po edhe ta ruaj. Tha në një rast tjetër se mos urinon ndonjëri prej jush në një ujë që nuk lëviz. Se mund t'i nevojitet më vonë ky ujë. Allahu Ekber. Pra jo vetëm që duhet ta kursej, po edhe duhet ta ruajmë pastër. Sepse ndoshta mund vi një moment që do të kesh nevoj për atë ujë. Le të vim tek bota bimore. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam tha: "Nëse muslimani mbjell diçka dhe han prej saj njerëzit, ose hajnë prej saj kafshët, ose hajnë prej saj zogjt, ose dikush e përdor për si hije atë pemë, aty do të shkruhet sevapi dhe shpërblimi pa ju shkëput asgjë, derisa të jetë pema gjallë." Tha në hadithin tjetër: "Nëse është duke u bërë kiameti dhe ndonjëri prej jush e ka filizën e pemës në dorë dhe ka mundësi ta mbjelli pa e zënë vala e kiametit, le ta mbjelli." Tregohet se Ebu Dherrin, njëri prej sahabëve, e pan mosh të vjetër shumë, po mbillte një filiz. Edhe i tha dikush nga këto çunat e rit, mençmit, nga këto të zgjuarit, i tha: "Po çe doje ta, pse ke shpresë tha se do ta hajsh ti këtë pemën? Ke shpresë?" I tha: "Shpresë ndoshta nuk kam, ama shpërblimin e shpresoj ke Zoti i gjithësisë." E pyetën një plak kur po mbillte i pemë. Ka ndodhë këtej kjo, jo më në kohët e hershme. I tha: "Hadha, ke shpresit dhe ashtë dhe këtë pemën?" Tha: jo, tha. "Po ato që kam hongër unë, i kam mjell dikush për para meje. Këto po i mjell për ato që do të vinë mbas meje." Pejgamberi alayhis salam në një hadith tha: "Njeriu po iku nga kjo botë si mbetet më asgjë, përveç se nëse ndërton në i xhami, përveç se nëse lën trashëgimi ndonjë Kur'an, përveç se nëse lën dituri dhe njerëzit të transmetojnë brez mas brezi, përveç se nëse bën në i pus dhe atë prej ati pus i përfitojnë gjallesat e bimet, apo nëse mbjell një pem dhe nga kjo pem përfitojnë kryesat e Zotit." Pra nxitje profetike që ne të jemi tek pjesa atyre që kontribojnë
duke dhënë, duke mbjell, ajo thjesht duke marrë mirësitë e Zotit për ne, e duke mos menduar për brezat apo për shoqërinë në përgjithësi. Prej gjërave të rëndësishme që ka të bëjë me jetën tonë, në mjedisin tonë është rruga. Dhe nga njëherë popujt janë të shkujdesur nga edukata e rrugës, duke mos i dhënë rrugës hakun e vetë. Dhe pejgamberi alayhis salam para 15 shekush thotë: "Iyyakum wal julus fi turuqat." Kujdes, mos u ulni, mos rrini nëpër rrugë. I thanë pejgamberi Zotit: "Po nëse njeriu e ka të nevojshme, do të presi dikë ka lënë takim." Kale, in kana wala bud, nëse duhet patjetër, fa'atu at-tariqa haqqahu. Nëse duhet patjetër, atëherë ta jipi hakun rrugës. Dhe e pyetën në pejgamberin Zotit: "Ç'është haku i rrugës?" Ta mos pengosh njëri, mos shqetësosh njëri, mos ta bësh atë pis, të ulësh shikimin, të japësh selam dhe të kthesh selam. Nëse muslimanët do të ecin me këto principe, kujdesin ndaj ambientit dhe natyrës, kujdesin ndaj ujit, kujdesin ndaj rrugës, mos shqetësimi njerëzve, i tëku el melain e thelath, tha ruhuni nga tre gjëra që fitoni mallkimin nëse i boni. Tani kur themi ne fiton mallkimin, nëse i bën, domethënë bëhet fjalë për një gjuna, për një gjë shumë të rëndë, apo jo? Gjoja është e rëndë faktikisht, pavarësisht se njerëzit nuk i kushtojnë rëndësi. Tha urinimin në rrugë, urinimi poshtë pemës ose urinimi në vendet e takimit njerëzve. La ilaha illallah. Në atë kohë thjesht me na mësu dhe me na eduku njerëzimin mbarë, sa nuk erdhi vetëm për Arab, da erdhi për mbarë njerëzimin. Dhe normat vendosura, nëse sot këto gjëra normale, këto që unë gjitha i them janë gjëra normale dhe gjithë i thonë, dhe shoqatat ambientaliste i thonë, dhe ata të cilët mbrojnë natyren i thonë, ne po flasim për profetin Muhammed a.s. i cili e ka vënë këtë regull, e ka porosit një gjëtë tilë para 15 shekush, këtu që ndronë mirësia dhe begatia. Madje disa prej dietarëve të islamit këtë hadith që unë sapo e përmenda, e përmendin tek pastërtia e ajrit. Kapitull pastërtia e ajrit dhe sjellin këtë hadith. Pra islami orienton për mos ndotjen e ajrit, madje edhe me diçka që është, le të them, fiziologjike që ka të bëjë me njeriu, e jo më ajo që i dëmton njerëzit sot dhe i shkatron jetet e tyre, siç është sot ndotja e mjedisit, që ku e ku nuk mund të krahasohet me ndotjen që mund të bëj ajo që ka të bëjë me njeriu dhe nevojat e tij personale. Për gjërat më interesante që mund hulumtohet në këtë kapitull është dhe një porosi interesante dhe shumë e bukur nga profeti alayhis salam, i cili flet për ditën e xhuma. Ndër të tjera thot, ai njeriu që ditën e xhuma lahet dhe pastrohet mirë, ka mundësi të hipi në kafsh apo në mjet, po nuk i hip, dhe shkon xhuma në këmbë, gjithmonë kur janë mundësi dhe kur janë kushtet, nuk po flasim kur nuk janë mundësi dhe kur nuk janë kushtet. Tani llogaritë sikur njerëzimi javë për javë të fikë të makinat një herë një javë, gjithë njerëzimi, gjithë botat punojnë me këtë hadith pejgamberit alayhis salam. Nuk do të kishim nevojë për pandeminë e Covidit, siç do të kishim nevojë fare, se çdo javë, një ditë një javë do të ishte më së mjaftueshme për t'i dhënë njerëzimit mushkërim, ajrosjen e duhur dhe mbrojtjen e tyre nga çdo gjë që dëmton shëndetin e tyre. Ky ishte profeti alayhis salam, i cili ka dhënë porosi dhe që është një kapitull që gjithë secili mund të hulumtoj për të gjetur perla, mirësi dhe begati që tregojnë madhështinë e kësaj feje dhe mëshirën e këtij pejgamberi, jo vetëm për njerëzit, por edhe për mjedisin dhe ambientin dhe natyrën që neve na rrethon, sepse në fund fare çdo e mirë në të është e mirë për ne dhe çdo gjë ndëm të saj është dëmtim
për njeriun dhe ky është sekreti se përse Islami dhe se përse pejgamberi Muhammed alayhi salatu selam i ka kushtuar rëndësi kësaj pjese, sepse kjo fe ka ardhur për të rregulluar dhe përmirësuar dhe për të lumturuar njerëzit në ahiret, në botën tjetër, por edhe në jetën e kësaj bote. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله të kërkoj falje për vetë dhe për ju. الله të le kërkojmë gjithë falje e mëshirë. الله është falës. الله është mëshirëshëm. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي اصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد اللهم زوتي نفيتم تبرتي دفع لنرويم ميرسي دبا كيمة تي qofshin mbi dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Folëm pak në pjesën e parë të hutbes për mjedisin, ambientin, natyrën, bimët dhe se si Islami ka kushtuar rëndësi dhe vetë profeti alayhis salam ka porositur, ndërkohë që do të shohim pjesën e kafshëve dhe pjesën, le të themi, e gjallësave që kanë shpirt, kështu le të themi. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tregoi për dy raste të ndryshme, rastin e një burri dhe një gruaje që e kanë fituar xhenetin me një punë shumë çuditshme. Thjesht i dhanë me pi ujë një qeni. Dhe tregoi pejgamberi alayhi salatu selam se një grua e ka fituar zjarrin e xhenemit vetëm se lidhi një mace derisa ngordhi. Dhe në hadithin e saktë tha, ka ndaluar profeti sallallahu alaihi wasallam që të gjuhet në një kafsh për nishan. Nëse një njeri bën gjuhë e tij, po pa pas nevojë për të ushqyer me atë gjë, apo për të ushqyer, le të themi, kafshët e tij me atë gjë, thjesht për të mësuar dorën apo nishanin, ditën e kiametit do t'i kërkojë llogari përpara Zotit dhe do t'i thotë: "O Allah, o Zoti im, ky më ka vrarë kot pa arsye." La ilaha illallah. Një ditë pejgamberi alayhis salam po ecte me shokët e tij dhe një deve që çan turmën e njerëzit dhe nalon përpara pejgamberit alayhis salam. Dhe deves që i rridhnin lotët dhe pejgamberi alayhis salam që afshinte lotët derisa u qetësu deveja. Pastaj pejgamberi sa se më afroi veshin te goja e deves dhe dëgjoi diçka, domethënë dëgjoi një zhurmë nga goja e deves. Pastaj pejgamberi sa më tha: "Men sahibu hadhihi?" Kush është pronari i kësaj deveje? Një djalosh i ri nga ansarët erdhi vrap tek pejgamberi alayhis salam. Tha: "A e di që kjo u anku për ty?" Tha: "Që e ngarkon shumë dhe nuk e ushqen mirë." Uli kokën ai dhe u largua. Ose rasti tjetër, thotë, ishim në udhtim me pejgamberin alayhis salam dhe u qetësum diku. Pam, thotë, një zog të bukur që kishte një fole dhe kishte ca zog si për foles. Shkun dy sahabe, njëri mori një zog, tjetëri mori zogën tjetër, edhe u largun. Më vonë vjen e ëma dhe fillon sillet rreth foles, shef të vegjërit e saj, le të themi kështu, dhe vjen tek pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dhe pejgamberi sa se më ka përdor një fjalë, o vëllezër, që nuk përdoret vetëm se për vdekjen e njeriu të gjallë. Tha: "Men fajja'a hadhihi bi waladiha." Tha: "Kush e ka trishtuar këtë duke i marrë fëmit e saj?" Subhanallah. Pa i zog në fund fare. Zog është ai. Kush janë ata që e kanë trishtuar këtë nën me fëmit e saj? Kthejani. Shkoj lajmi tek personat, i kthyn edhe një herë zojt në fole. Njëri prej sahabëve, radiallahu ta'ala anhu, ka pas një epitet, i thoshin Ebu Hurajra, ose Ebu Hurajra. Ebu Hurajra, a dini çdo thot shqip, babai i maces. Bile, jo i maces, po i maces vogël. Pse e mante, e ushqente, kujdesej për të,
E nga të që shkonte e Burera, i vita ajo matësja vogël aty. Edhe i avun emrin e Burera. Po mirë tha, po Islami pse ka thënë %, për shembull, që nuk lejohet më majt në shtëpi. Nuk lejohet më majt në shtëpi brenda, po në qoftë se ty të nevojiten, s'ka asnjë lloj problemi fetarisht. Që ti mbash për bujqësin, për blektorin, për të rujt shpin, asnjë lloj problemi nuk ka, por nuk futen në shtëpi, brenda në shtëpi jo. Dhe nuk janë për zbukurim. E kemi thonë ne, nëse do me zbukuru shtëpin, zbukuroje me poça. Qa e më poçat? Me fëmi. Mushe me fëmi, e ke zbukuru. Ska nevoj për asnjë gjë tjetër. Lodrat e tyre, qeshmet e tyne, gallatat e tyne, thyrjet, dëmtimet, zhgaravinat e tyne, ajo është mënyra më e mirë për të argëtuar familja besimtare, nuk është me qen. Po mirë, nëse ju flisni kaq mirë për kafshët dhe se Islami është një fe që urdhron për mëshirë, për edhe për kafshët madje. Po merr se vap njeriu nëse ushqen ka, po merr se vap. Tha në pejgamberin e Zotit, kur ushqim kafshët, a është problemi? Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për çdo gjallës që ju shpenzoni, Zoti do t'u japë shpërblim. Në kohën e Omer ibn Abdulazizit, u ngrit një vakuf. Vakufi aty për çfarë ishte? Për kafshët e lënë namazdore nga njerëzit, për kafshët që nuk gjenin strehim. Në kohën e Omer ibn Abdulaziz do vlezën. Nëse ne sot hasim gjëra të tilla dhe gjejmë gjëra të tilla, bëhet fjalë këtu pa u mbyll 100 vjeçari i parë i Islamit në tokë. I than një herë o prisi besimtarve, me gruar i kemi mbush gjitha nevojët dhe ky ka qenë një vit tepër i bereqetshëm. 2 vjet pati pushtet, 2 vjet. Tha mirë, tha, hidhini në përmajat e maleve që të ushqehen me to zëjt. Ula i ka abaji, fe tini bimi të lihim. Ky është shembulli dhe ky është Islami. Nëse sot ka njerëz që bëjnë akte tilla, individa apo shoqata janë shumë pak në krahasim me atë se kur kjo është pjesë e sistemit. Elhamdulillah, falëndrimet i takojnë Allahut, Zotit botrave. Po mirë tha, kur ju flisni kaq shumë për mëshirë ndaj kafshëve kështu me radhë, si ka mundësi që kur vjen Kurban Bajrami, bëhet nami i gjakut dhe thehen? Themi po, është vërtetë dhe e drejtë. E para gjë, çështja e kurbanit nuk është si thon disa për ne, që ne e bëjmë kurbanin nga që Ademi kur zbritin tokë mbarti mëkatin, e ky mëkat shlyhet vetëm me kurban. Për këtë arsye Zoti solli qengjin e tij dhe e bëri kurban. Ne këtë nuk e besojmë fare, sepse ne themi kurbani është formë e adhurimit Zotit dhe nuk ka të bëjë me mëkatin e parë dhe se nuk ka njeri në botë që mund të bëjë mëkatet e njerëzve. Të bëhet kurban për njerëzit, si pas Islamit, gjithmonë plas. Atë që është ky kurbani që bëjnë musliman, një form adhurimi për Zotin e gjithësis. Po pse Zotë është ky që ka qef therë në kafshët? La ju se elu amma e faluohum ju se elun. Zotin nuk pytet për atë që bën aji, dhe për atë që kërkon aji. Ne do të merëmi në logari. Kurbani është akt sublim i adhurimit Zotit, që njëri ju e therë këtë kurban duke hargjuar diçka nga pasunia e ti, për hatër të Zotit e bën këtë hargjim në mënyrë që me këtë kurban të ushqejt varfrit, njerëzit nevoj e kështu me radhë. Nëse dikujt ja ka pru mishin majtë hundës, këj nuk është faja ati personi apo e asaj familje që nuk ka mundësi të ushqejt ndoshta ndo njëherë me mish. Dhe vjen të pak të njëherë në vit mundësia që unë që i kam mundësit t'ja mundësoj dhe ati që nuk ka mundësin kurbanin. Dhe pse duhet parë kurbani i muslimanve me të madhe, ndërkohë që ti ke sot brende botërore, që therin me qindra dhe me mira dhe me miliona kafsh për dit, sepse janë brendet më të shquarat botës, dhe s'flet askush për ta. Ndërsa për kurbanin e muslimanve dikujt i vjen keqë. Ose dikush tha, di si është puna, s'duhet me therë fare kafsh. Dhe dikush i kishte dhënë një përgjigje shumë të mirë. Po si do të jetoni?
Thana do të hajmë barë. Në kujtoj kohën e gjagjit. Gjagjit të të hajmë barë se është rindorë në armikut. Po mirë, a e diti se duke hongër barin, ti e duke hongër ushqimin e kujt? Ushqimin e kapshve. Prap, dëmi kthehet të kapshët. Kështu që e mirë është ajo që ka thënë i madhi Zot, e mirë është ajo që ka thënë pejgamberi alayhi salatu selam, dhe çdo lloj rrymë tjetër që kalon në ekstrem të gjërave, padyshim që s'ka lidhje me të vërtetën, as me fen dhe as me besimin. Vlezër dhe motra, nëse ky është Islami, nëse kjo është feja e Zotit, nëse ky është, si më thon, urdhri dhe porosia e pejgamberit alayhi salatu selam për botën që na rrethon, botën bimore, natyrën, kafshët e kështu me radhë. Si duhet të jetë sjellja e muslimanit me dikë që është një klasë më lart se sa bimët edhe kafshët? Padyshim që duhet të jetë shumë më vlerësuese, shumë më respektuese. Nëse kur i shërben një kafshë merr ke shpërblim tek Zoti, po kur i shërben një njeriu, nëse sillesh mirë me ambient dhe me mjedisin dhe merr se vapra të punë, po kur sillesh mirë me njeriu. Sidomos për ata besimtarë dhe besimtare që besojnë se fenë e tyre nuk e kanë thjesht për vete individuale, po besojnë se është një mision që duhet ta përcjellim tek çdo njeri që na jepet mundësia dhe e takojmë qoftë edhe një herë në jetë. Zoti na bëft të tillë. E për mos me humbë rrjeshti, edhe te kurbanet, çfarë tha Islami? Nëse therrni kurbanet, silluni mirë me kurbanet tuaja. Po si, o pejgamberi i Zotit, sillemi mirë me kurbanet? Urdhno. Tha, le ta mprehim mirë thikën. Po si tjetër, tha, le ta largoj nga të tjerat, që mos shohi të tjerat që therren. Se ne mendojmë se vetëm ne funksionojmë dhe ja analizojmë gjërat, dhe kafshët, jo më edhe kafshët kanë analizën e tyre. Pa një burr tha, që po mprehet e thikën mbi kurban, i tha, apo e therë dy herë, i herë të pa ty si pref thikën, edhe herë në tjetër kur ta therësh. Kur therin dhe njëri për jush kurban, mos ta therin sy të motrave të veta, pra me kuptimin të sojit të vetë. Nëse ndonjëri për jush do të bëj kurban, le t'i japi ujë kurbanit përpara dhe ta ushqej. Le t'i japi ujë me kuptimin nëse ka etje dhe ta ushqej, jo si ata që i japin ushqim edhe e fryn, edhe e ngopin me ujë deri në ekstrem se duan ta shesin me kile më shtrenjtë. Se ka budallëj që besojnë se s'lejohet me bë pazar për kurbanin. Ka budallëj që e besojnë këtë gjë. Sa është kurbani, thot ai kaq, s'bën me bë pazar, tan. Jo, mos është e vërtet. Bë pazar që ç'ke me të biles, s'ka asnjë problem fetarisht. E së fundi, e mbyll të hutbë duke thonë, Elhamdulillahi ledhi hedana li hadha wa ma kuna li nehtedje, leula en hedana Allah. Falëndrimit akën Allah të cili na uzoj, në këtë fe dhe në begatoj me të, se bo mos ishte mshira e Zotit ndaj nesh dhe dashuria e ti për ne, nuk do të ishim këtu ku jemi sot. Sepse ka shumë, le të themi, më të pasur, më të zgjuar ndoshta, më të menqur, më me famë, më të dobët, më të smurë, më të ndryshëm se sa ne, që nuk janë këtu sot, ose në shtëpijat e Zotit. E ne që Zotit na pranoi dhe jemi këtu, do të thotë se na do fort, elhamdulillah. E mbyllim të hutbe duke çu salavate dhe selame mbi dashurin e Zotit dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, se vet Allahu në Kur'an na mësoi dhe urdhëroi: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim
إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. O Allah, o Zot, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë për tyre, ata që kanë ndruar jetë. O Allah, o Zot i gjithësisë, lartësoje dhe ngrije Islamin dhe muslimanët. O Allah, o Zot i gjithësisë, kush ja ka me të keqe Islamit apo muslimanëve, jepja në këtë botë, o Allah, para ahiretit, ja Rabbel Alemin. O Allah, o Zot, bëj këtë tubim njerëzish të falur dhe të mëshiruar. O Allah, o Zot, na e mundësot që mos dalim sot për kësaj xhumaje, vetëm se me gjunahet falura dhe me mëkatet shuara. Ti e dëgjon lutjen tonë, o Allah, e mos na kthe duar bosh, ja Rabbel Alemin. O Allah, o Zot, kush na është lutë që të bëjmë dua për të, për shkak të smundjes që ai mund të ketë, o Allah, o Zot, shëroje, ja Rabbel Alemin, ja Ekrem Lekremin, ja Arhamer Rahimin. محمد رسول الله.